Ndërkohë që zoti Bardi ishte te kafe Elizeja me Edi Balogën dhe tentonte të kishte një negociat, Berisha e kishte mbyllur marrëveshjen me Ilir Medhën që do dilte me 61 kandidat. Po e them unë këtu, emrin, për marrë unë koston, ka qënë Ivi Kaso, që e ka nxjerrë dokumentin e ja ka ofruar lidhje me Partisë Demokratike Zyrtare, ja ka ofruar dhe zotit Bardi. Dokument të i cili vërtetoj me orë, me datë, diskutime, si që janë dokumentat e partisë. Që Berisha e ka pasur të adhër, pse nuk e nëzori ka zbardi këtë dokument? Nuk ka bërë gjithmonë përshtypje. E kishte këtë dokument, dhe ai ishte një arëm shumë e fort, të e cili mund t'i vende që ndile në opinionin publik, në emision. Si që Delta Nide thot, jo po ne një kajtë një një ajsh, nuk më kam cunguar, kam cungim të pushtetit tip, si sekretari i përgjithshëm brenda partisë. Gazmend Bardhi thot dhe deklaratat e tij zoti Hasana janë që unë nuk përdorem për interesat askujt. Po, në rregull, dakord. Po dakord, në rregull, mund të flasësh kështu. Po unë po flas me fakte, domethënë është një dokument i tillë që e vërteton zoti Bardhi e ka pasur, unë prandaj përmenda edhe që kush e ka nxjerr, zoti Ivi Kas. Pse nuk e përdori zoti Bardhi për treguar fasadën e shumtuar dhe falsitetin e Berishës, me hipokrizinë e Berishës me demokratët, që ndërkohë që këtë i thoshtë ne do gjemi gjuhë bashkëpunimi me si themelimi dhe për të zyrtare, ndërkohë këtë e mbyllte në kryesinë e ti që nuk kishte asë në loj bashkëpunimi, në ti dhe në orarë në ti dhe në vënd. Kjo më ka ngritur për pyetjen e parë. Pastaj vazhdojmë, basi zoti Bardhi, se kjo është një diskreditim dhe një poshtërim që Berisha i bëri Bardhit. Po i se vërtetë se dhe një palokës, po ne veftojmë për zotin Bardhi. Pasi e poshtëroj në këtë mënyrë dhe pas gjitha akuzave që për çështje morali kryesisht dhe korrupsioni morali politik dhe korrupsioni politik që zoti Bardhi kishte ngritur për zotin Berisha dhe anasjellta zoti Berisha akuzonte si vrasësin e vërtet bashkë me Taulant Ballun zotit Erit Gjuvani dhe tradhtarin e efektivit Arbër Paplekaj, pas një justifikim, pas një lloj baze morale, shkoi në festën e fundvitit që organizoi deputeti Xhelal Xhiu, shkoi dhe kërciti gotat me zotin Berisha në drekën e fundvitit. E pa justifikueshme edhe kjo. Tani, kryetarët e thjesht mund mendoj që çfarë problemi ka se kërcitën gotat. Shko, ajo... Jo, qytetarët, shko, për ta bërë dhe për pak bashkëbisedim, qytetarët në këtë rast thonë që këta janë bashkë edhe më mirë thonë zjedhim Ramën dhe jemi rregull, qytetarët e kanë zgjidhur. Po folë për demokratët që kanë mbështetur linjën zyrtare të Partisë Demokratike, nisen nga ata. Se qytetarët, zoti Hasana, në fakt, janë të qartë, thonë këta vjen gjithë te Berisha, ne prap kur të vim për të votuar, më mirë Ramë, thonë jemi rregull. Po për demokratët që kanë mbështetur dhe demokratët që kanë sakrifikuar, nisë nga ata dhe më pas kalohet te qytetarët pastaj. Të falenderoj për korrigjimin eksakt fare, ashtu është. Demokratët që ishin skeptik dhe ishin akoma të ndrojtur për sinqeritetin e lëvizjes PD zyrtare të drejtuar nga zoti Ali Bey në atë kohë, morën goditjen në atë mënyrë, ai shak politik që i tregon që shikoj se ne po zgjemi për momentin, po një ditë bash, një ditë të afërmet dhe mi prapë bashkë dhe ja, po ham bashkë, po kërcasim votat bashkë, po i themi gëzuar njëri tjetrit bashkë. Dhe këto janë akte politike të mirë llogaritura tashmë, të mirë kalkuluara, se janë të ndërlidhura, janë pjesë një panorame. Pra, marrëveshja fallso me negociata fallso me zotin Paloka që kurrë nuk e zbardhi zoti Bardhi. Është kërcitja gotave me Berishën që i dha një mesazh demokratëve, aq më tepër pasaj si shtoni edhe juve shqiptarëve që janë elektorati i gri.